Goli më i bukur që ke shënuar në karrierë, në pikpamjen tënde personale. Që kam përgjithësi golet që kam shënuar nga i rreth janë 50-60 golet kampionatit shqiptar që kam shënuar në vite. Me të vërtet kanë qenë golet bukur, me këmbë, me kokë, me të majtër, me djathën kam shënuar golet bukur. Në atë kohë si kina pas të teknologjinë për të parë, për video, videot për t'i parë, dhe kur një herë një emision për që po hipnin për Mingën në Shkret, një gol timin, një faull nga 16 metra, edhe i thot, një me shoqë i thot, do sa vetë mija, kjo është baba jutë.